Forumi i sektorit të ushqimit e ka një histori të shkurt, por mjaft të suksesshme. Që nga edicioni i parë, synimi ka qenë që të krijojmë një platformë të bashkëpunimit ku oferta dhe kërkesa takon së bashku në mënyrë të drejtë për drejtë, duke u shëndruar në një shtyllë të ndërlidhjes dhe për rritje dhe zgjerim të bashkëpunimit ndërmjet bizneseve vendore dhe atyre ndërkombëtare. Deri më sot, nga impakti, nga vlerësimi impaktit që kemi bo, vlera e eksporteve nga kompanitë vendore në tregjet ndërkombëtare është mbi 10 milion. Do më thonë, për 3 vite kemi arrit që të rrisim eksportet fal Food Sector Forum me vlerë mbi 10 milion euro. Këtë vit, për të katërtin herë radhëzi, kemi një numër të madh të pjesëmarrësve, ku kemi mbi 40 kompani të cilat kanë ardhur nga Evropa dhe nga kompanit rrjetet të shitësve në vend. Gjithashtu, i kemi mbi 80 kompani produse vendore të cilat kanë ekspozuar produktet e tyre me qëllim që të ndërlidhen me blerësit potencial të produkteve të tyre. Gjithashtu, në gjatë këti fjalimit, dua të shfrytëzoj rastin të bëj një përshkrim të shkurtër të një analize studimore të thelluar kualitative që kemi realizuar së fundi me projektin PPC nga Swiss Contact, ku si pas këti studimi kemi nxjerr disa dhona që sektori përpunimit të pemëve dhe perimeve përballet me sfida dhe potencial zhvillimi. Kompanitë tona janë mjaft mirë të strukturuara, si duke filluar nga biznese familjare deri te kompanitë me linja automatike dhe gjysmë automatike. Pjesa më e madhe e fuqisë punëtore në këto kompani dominohet nga gratë. Kjo ka ndodhur si rezultat i emigrimit dhe ka ndikuar që tulet përqindja e pjesëmarrës së burrave në kompanitë prodhuese. Gjithashtu, teknologë të ushqimit apo stafi kualifikuar, ekspert të ndryshëm të industrisë, janë të domosdoshëm për të pasur një zhvillim më të hofshëm të kësaj industrie dhe shumica e kompanive kanë nivele të kënaqshme të kualifikimit, mirë po është një problem se shumica e kompanive nuk mund të gjenë teknologë të cilët kanë një përvojë adekuate e cila e ndihmon atyre që të kenë produkte më të reja, më të mira edhe inovative. Për mua është kënaqësi dhe nderë që të jem pjesë e edicionit të 4 të forumit të sektorit të ushqimit, një platformë e rëndësishme për të krijuar një lidhje të drejtë për drejtë midis prodhuesve dhe blerësve, organizuar nga shoqata Pepeko dhe mbështetur nga donatorë të ndryshëm. Ky forum përfaqëson një përpjekje të vazhdueshme për të fuqizuar bashkëpunimin dhe për të ndihmuar ndërmarrjet tona për të avancuar përpunimin e ushqimit, sigurinë ushqimore dhe përmbushjen e nevojave të tregut vendor me synim dhe ambicie edhe avancime në arenën ndërkombëtare në aspektin e plasimit produkteve dhe rritjes të eksporteve për çka në 3 vitet e fundit kemi pasur një progres domethënës. Bashkëpunimi me shoqatat ka qenë i shkëlqyer gjatë mandatit sa kam qenë minister dhe vazhdoj të jem minister i bujqësisë dhe është shembulli që më ndjek besoj edhe nga akter dhe sektor të tjerë. Në funksion të kësaj, Pepeko është njëra prej atyre që prinë në aspektin e ides inovative, po edhe qasjes proaktive në ofrimin e platforma dhe ideve se si duhet e certutje kjo sektor. Rritja këti forumi është një indikator edhe i bashkëpunimit ndërinstitucional në gritje të vedijes në procesin hartimit të politikave të duhura zhvillimore, për vetë faktin se 100 kompani bashkohen sot në këtë forum, përfshirë këtu 80 përpunues vendor dhe 30 blerës nga pjesa e mërgatës shqiptare në Evropë. Kjo është një moment shumë i rëndësishëm që të na lejohet mundësia e dëgjimit të nevojave edhe avancimin e aktiviteteve të ndërmarrjeve në aspektin e politikave të legjislacionit dhe të avancimit të ngjithmbarshëm. Produktet e qumshtorës Aika të jenë një ndër më cilësoret në tregun vendor për tash e mbi 2 dekada. 25 jetë më parë, fillimet e kësaj kompanie nuk ishin të lehta.
por, tani angazhohet një numër i madh i fermerve, që për çdo ditë grumbullojnë qumshtin, i cili shndërruat në produkt Aika, e në fund, shia e tyre arrin në tryezat e të gjithë konsumatorve. Realisht ne dallojmë në përbërje të produkteve tona, për shkak se tash 25 vite mund të themi lirisht se me nder dhe me kenari konsumatorit vendor, po edhe ndërkombëtar kemi servu vetëm produkte të cilat kanë përmbajtje 100% shtazore, pra produktet e qumshtore së Aika janë 100% të freskëta nga qumshti i lopës. Dhe asnjëherë përgjatë këtij rrugtimi nuk kemi pasur lëndë parë tjetër që kemi përdorur për prodhimin e këtyre produkteve. Deri në produktin final, gjithçka kontrollohet me shumë kujdes. Produkti më i kërkuar nga konsumatorët mbetet Aika me speca. Me përmbushjen e këtyre kërkesave, ne si kompani, por edhe gjithë rrjeti, gjithë zinxhiri janë siguruar që hall ka të funksionojë në mënyrën më të mirë të mundshme. Kësisoj rrjedhimisht kanë përfituar të gjithë, pra duke marrë nga fermieri, nga punëtorët, ne si kompani, po edhe të gjithë bashkëpunëtorët tjerë. Është një nga kultivuesit më të mëdhenj të karotës në Kosovë. Kapaciteti i bujkut Bekim Vukri arrin rreth 5 ton karota brenda orës. ...25 punëtorët e ti, ditën e fillojnë qysh në 5 të mëngjesit, kur fillon puna e derisa të arrijë në duart e konsumatorit. Në mëngjes fillon puna në ora 5 mëngjesit, shkojnë në fush të hapur për virin e karotës, atje fillon pjesa e parë. Prej atje transportohet deri këtu në depon, ku jem këtu në tash, edhe fillon linia e pastrimit të karotës dhe paketimit. Çdo ditë kemi pastrim, larje, paketim. Kapaciteti jonë brenda orës shkon deri në 5 ton gjatë pastrimit, paketimit. Është më rëndësi me cek në fillim pjesën e metodologjisë, pra UBO Consulting për realizimin e këtij studimi ka përdorur dy çështje të ndryshme metodologjike, ku e para dhe primare ka qenë intervistat me kompanitë e këtij sektori, ku ne kemi realizuar gjatë periudhës shtator dhe tetor, kemi realizuar 27 intervista me kompani antare të shoqatës Pepeku, të cilat shumicën prej tyre po i shoh që janë prezente dhe dua t'i falenderoj për bashkëpunimin e treguar gjatë realizimit të studimit. Dhe në bashkëpunim me to kemi realizuar intervista me një profesor gjysmë të strukturuar për t'i parë, si që thash, pasqyrën reale të sektorit. Për pas kësaj, ne pashtu kemi marrë edhe, si me thonë, ulumtime sekundare, si që janë raportet nga institucione apo organizata relevante mbi industrinë, për t'a parë në përgjithësi pasqyrën e qartë të sektorit. Është më rëndësi me cek, para se të vazhdojmë rezultatit, që ky pytësor apo ky studim është realizuar përmes intervistave ballë për ballë me qytetarës, në këtë rast me pronarët ose menaxherat e kompanive anëtare. Mirë po, është më rëndësi me cek që UBO Consulting këtë vit ka lancu dhe panelin online të ulumtimeve, ku që zë rastin të falendrojnë programin e USAID Compete, të cilët
kam mundësu që të bim një inovacion të ri në treg, i cili mundësojnë ulumtime shumë atë shpejta dhe me kosto shumë atë ullë për të gjithë kompanit antarë dhe bizneset në Kosovë. Ne jemi prezent me shtand në pjesën jashtë, ku mundën i uftoj se cili priuvet nga vizitojnë dhe t'informoheni më në detaje për mënyrën e funksionimit dhe benefite që i ka kë panel. Ok, pra si që thash, ne kemi fillu të i pyt kompanit antare rreth dhe thët numrit të punëtorve dhe duhet thënë që edhe nga viti kalum për dhe këtë vit vret një rënje e trendit të numrit të punëtorve ku dhe thët nga viti në vit kemi rënje dhe arsyja kryesore cila del nga bizneset pra është kryesisht migrimi i personave në Kosovë, kryesisht gjinisë mashkullore që mundësën edhe një dallim ose një diferencë shumë të madhe në strukturën e gjinore të punëtorve, ku e shohim që domethënë 70% e të punësuarve në këtë sektor janë gra dhe vetëm 23% janë burra. Sa i përket certifikimit me standarde ndërkombëtare, rreth 67% e kompanive të intervistuara kanë deklaruar që posedojnë një certifikim të standardit të sigurisë të ushqimit. Po ashtu, kemi pyetur kompanitë edhe për kapacitetin total të tyre për përpunim dhe siç është ne do thotë kompanitë e këtij sektori ka një kapacitet më shumë se 65 tonë të përpunimit, mirë po, ndoshta fatkeqësia apo problemi që ndrën që vetëm 54% e këtij kapaciteti aktualisht shfrytëzohet. Kryesisht këtu janë dy faktorë kryesorë që shkaktojnë këtë mos shfrytëzim të kapaciteteve në vlera më të larta, ajo është kryesisht mungesa e lëndës parë që përmendet prej kompanive anëtare, si dhe problemi i gjetjes së tregut. Njëna prej seksioneve kryesore ka qenë me pas se cilat janë kapacitetet e tyre grumbulluese dhe në çka ata janë fokusuar të grumbullojnë. Siç mundeni me pas shumica e këtij sektori ose kompanive anëtare të PPK-s, fokusin e kanë në perimkulturë. Pra janë perimet ato cilat i grumbullojnë, ku edhe për këtë vit, domethënë kultura cila dominon është speci.